Përshëndetje. Ju urojmë një të shtunë sa më të mirë. Mend, ju falenderoj nga zemra. Briteo, Tim Briki, Tim Mateo, e të gjithë me radhë që kanë dhënë aq shumë emra sa kemi aq shumë çate sa nuk numërohen. Më të mirët ju përshëndes nga Prishtina. Edhe na të përshëndesim nga Prishtina. Mateo ka ardhur në Prishtinë me Bolin. Bolin e kishte marrë malli për mamin. Veç Bolin. Okej. Bolin e kishte marrë malli se më ishte të vdek. Brazil? Ju përshëndes nga USA. USA. Amerika. Australia, Kanada. Edhe faleminderit shumë, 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 shumë. Faleminderit për çdo gjë, ju duam shumë. Mos i ngoni ato lajmet pa lidhje që dalin që thonë se janë njerëz që dojnë thjesht vëmendje. Shumë lajme, shumë poste, shumë shtrembërime ka vërdall, po njerëzit këtë punë kanë, kështu që nuk është se do merremi tu i kthy përgjigje apo kundër përgjigje. Sa vete janë? 500. Ju dua dhe na dojnë aty shumë. Yje. Yje. Një mbrëma. Ja, Briki Mateo. Shumë të mirë, respekt, shumë respekt për ty. Ju përshëndes nga Ulqini. O, Ulqini, a e Ulqini, Malizi, po kam qenë dy herë për pushime. Në Ulqin kam e pru Mateon, është deti më i bukur. Maqedonia ju don. Përshëndetje speciale për diasporën. Deka që bën. Ka marrë botë shkruar ja? No. Ja ka nis ky pe bën tash. Ku më harruan me bo pe bën me. I thash dhe bjetës nuk e bën. I tha përshëndetje thash bëje kështu, jo jo. E bëjmë kështu. Na shta s'din me bo, do të mësu. Pa mësoj unë. Disa e mësu Monika, Arbi dhe Legioni. I bim pak kohë. Përshëndetje nga Prishtina. Edhe na nga Prishtina. Egi. Egi të duam shumë, si shumë i mirë. Që ka bën? Love you nga Londra. Nga Toskana. Apo më shumë? Ju duam shumë, ju përshëndesim shumë, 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 jeni shumë të mirë, faleminderit për çdo gjë, për çdo mbështetje, jeni shumë, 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 shumë të mirë, shumë faleminderit. Zoti ju dhashtë bereqet. If you give me one chocolate, I give you 20 chocolate. 20, hajde 20. 20, 20, tash e meritoj 20 jo vetë. Ju duam shumë edhe Düsseldorf.